peşinde doyduriye Tuzlani barbe, Tuzlani barbe. Halim! Nerede Halim? Halim ne alakası? Eşhedü en Muhammeden Resulullah. Allahu ekber. Abi bu arada timet kuş yap. Roy çık mı neyim adak? Timet break kuş abi. Abi. Rini cihaz reş. Dark. Sita de orato. Ne kapı o screenshot ya Allah'a kamarru? Fetra mdhjeta? Po ku ka fëtre më dhita karë mundi? Në rrët karë! Arë në Safe! I want to get health insurance. Oh, jo, okay. Jo, i t'i kemi 2 medkits. Oh, ok, ajë. 2 medkits. Thuja dhe t'i ejë, se ma japi mu, $1,000 ku kushtë e ka. Që më dhe emrin? Health insurance, sigurim shumë dhe curë. Can you... Give me health insurance. Ma jepi edhe mu. Ma jepi, ha? Bravo. Po jo kush, nuk është ta javish me të shëru, du ta cenin primen një dokument me ta jep. Jo mërës, kina du shumë tentativesh. Na, una? Po. Gëndjan. Gëllem, këna e vjesh në Gëndjanit. Këna e Gëndjanit. O Gëndjalo, pipi thales, qatë i bali, baba lales. Ja që kap, dhe të vesh, vesh kur duen, Gëndjalo, a vesh. Edhe njerë për Gëndjanë, laveshin. O Gëndjalo, pipi thales, qatë i bali, baba lales. Ja që kap, dhe të vesh, vesh kur duen, Gëndjalo, a vesh. Allah gërdojnë. Duhet gënti janë la veshë. O, zot, sanë se marrë veshë. Një ditë në folje një pëllis më nëllit qëto t'ja njësi të folje sanë se merë ka veshë. Sanë se veshë a mërshë, jeci. Ja, ta folje zot ishë netën. A ta folje në për ditë zotë dhe mësë. Edhe sot që më ka interesu farë. Alo, serva dhe. Qëhet, o, bi maj pizë, o, shaq! E puh dhe zidin, valdoj. Peshoni lepër. Lepër dajer, a? Ska? Ta ta përsh. Shqiptarë jam bre, si qa shqa njerën unë me shqiptarë. Ka njonin, e rrug. Kape. Dhe ka dërtu ormën aj tjetre, a mo tashë të ikë. Durtar. Mos më gjeste. Ligen, kanë mor pëng. E kanë mor pëng. Bra. Mirësht. Jam të vazhdu të tjetre, mirë në me ta. Jam të po. Shani maj. Që kjo clean shot, jo aty më ta futë SMG fleren. Jo SMG tani me shoj LSPD-en aty. Pesho të hypne. Durt nalë. Urtnal, pëse najde të orë më në portit? A dhe të këmë posë drejtë më gjujtë. Une jo, une... Ja, të bashkë të poshën e ti. Tani, e heke orë më në dhe njëse me ngojtë. Une i... What? E ka